është Jasin Ferati, djali 9 vjeçar nga Debreshi Gosivari. Jasini ka lindur dhe shkollohet në Zvicër në qytetin Winterthur. Por ai krahas mësimit merret edhe me sport, më konkretisht ai garon me makina të shpejta në pistat më të njohura. Jasini tashmë ka zënë edhe faqet e mediave të shkruar dhe ato elektronike në Evropë. Pra është i vetmi shqiptar që në këtë moshë arrit të fitojë medalje të ndryshme. Ai në pamje të parë të duket një djalë i heshtur, por në vetvete fshesh shkatësinë që ka për këtë sport. E çfarë mund të flasësh më shumë për të? Në këtë rast flasin sukseset e tij të një pasnjëshme. Ai tashmë ka filluar me përgatitjet pranverore për të marrë pjesë në garat e mëdha që do të jenë në verë, ku do të garojë në Zvicër dhe jashtë saj. Jasini stërvitet me makinën më të re Mini 125 kubik Rotax dhe ushtron 3 herë në javë gjithsej 14 orë në pistën 850 metra të gjatë në volën të Zvicrës. Familja Ferati ka sytë e ky djalë, të gjithë investimin e bën për Jasinin me qëllim që ai të arrijë majat më të larta në këtë lloj sporti. Jasin Ferati vitin e kaluar ka zënë vendin e dytë në Zvicër për moshat e reja, pasi ai është një ndër më të rinjtë e grupit. Pra tashmë Jasini ka sfidën e radhës. Trajneri i tij Gori Anane është mjaft i kënaqur me Jasinin që u marr pjesë në 6 gara. Dhe nuk është çudi që një ditë Jasinin ta shohim të garojë me makinat e Formula 1 për krah imrave të njohur të këtij lloj sporti.